55 metra katror do shesim apartament këtu. Kati 9 me ashensor për një çmim 68.000 euro. Pra 68.000 euro është i mobilum me dokumenta Unë me pamje deti. i 100 metra larg detit, 100 metra jemi. Jo kam pikalimi kam sërë aty. Jo të shohim do të. Jemi jemi ke rruga dytësore. Jemi në Golen, sipër Tashti buzë na, rrugës. na ndiqni pak videon dhe investimi sigur 68.000 euro. Ky kompleks Ku ka dhe parkim, e? Sepse ajo zona që ka parkim. Kati 9, kati 9 me ashensor. Ndiqni videon e plot. Ndiqni Ti Ja, kemi pamje nga Italia. vetëm për 68.000 euro shitet ky apartament. Shikoje pak, kontrolloje pak, bjerë më Hape telefonin. kamerën. Bjerë telefonin. Tregoja mobilim, mobilimin. Kjo është mobilimi, pra ju që doni të bleni këtë Trahashim e jo. apartament e keni gati Kafe me pamje deti. të mobilum 68.000 euro Rrugë veneciane. direkt ke noteri. Urdhëroni. Kjo frikë është e pamje deti, e? Po, i sekond se të vi prap. Kjo është Korridori. korridori, jemi në katin e Pamja 9. është e madhe. Ja, shikoje pak. Me pak fjalë, kjo është çmimi çmimi më i lirë se për në treg, një plotësisht 68.000 euro. E më Urdhëro. se ti pamje deti. S'kemi më mirë sa kaq. Shikoje pak. Kjo është pamja që na ofron. Këtu ka dhe parkim, gjelbërim, lulishte, tanë të mira. Ju mirëpresim, 68.000 euro. ju mirëpresim me pamje nga deti. Respekte.